Ndryshe nga sa jemi takuar më parë së bashku dhe kemi folur për ekspozitat tuaja personale, ku keni zgjedhur të sillni një pjesë të rëndësishme të krijimtarisë suaj, këtë herë flasim për një eksperiencë tjetër, atë të pjesëmarrjes suaj në një ekspozitë kolektive të përbashkët me kolegët tuaj, me profesorët e tjerë të Universitetit të Arteve. Si ka qenë këtë vit ekspozita Udhët dhe pjesëmarrja juaj për të disatën herë tashmë në këtë ekspozitë? Padyshim, shumë se sa pjesëmarrja ime është pjesëmarrja e gjithë pedagogëve, që bëhet mënyrë periodike tashmë. Është një ekspozitë që nuk e di se sa vjet që po përcillet, më fjalë nga o një herë në vit, o një herë në dy vjet, nuk më kujtohet tamam se si ka qenë. Bile ka qenë përcjell, më duket, edhe jashtë Shqipërisë, ndoshta në Kosovë, po me të njëjtin titull, nëse di. Kështu që flitet tashmë për një traditë, për një situatë që përcillet vit pas viti me kërkesa të tjera, me avantazhe të reja ose me forma të reja të shprehjes. Pak a shumë si shprehje, ta quajmë kështu artistike, mund të jetë momenti ose mënyra më e mirë për të shprehur të gjithë bashkë. Domethënë se ka e forma për të shprehur veç, nëse cili ka kërkimin e tij, kërkesat e veta, ndaj një mënyrë se si e shikon artin, si e shikon gjërat. Por kur i shikon bashkë gjërat, për shembull, atë fillon të reflekton se si është gjendja në përgjithësi, si përplasen këto lloj formash, këto lloj kërkimesh me njëra tjetrën, si mund të rrim. Në një farë mënyre, kjo është edhe një lloj reflektimi i asaj që ne përcjellim në këtë shkollë, këtë lloj tendenca që ne përcjellim. Nga që shkolla jonë i përfshin gjitha llojet e tendencave, që nga ato format të jashtë quajtura tradicionale, deri në format më të quajmë nga instalacionet, videot, shprehjet më thjesht më të fundit që i përshtatet ndoshta më shumë edhe ndryshimeve të kohës. Kështu që të gjitha këto bashkë nuk është e thjeshtë që të vendosen në një plan. Edhe në këtë mes do doja t'i bëja një kompliment edhe kurës që është bërë kësaj lloj ekspozite, pasi më vetë ka marrë pjesë në shumë ekspozita kolektive në të kaluarën, edhe është gjë shumë e vështirë të vendosësh bashkë krijimtari, persona artist shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, kërkime që mund të jenë po aq serioze në të gjitha këto lloj mediumesh, por që të vendosura bashkë nuk është e thjeshtë të vendosësh. Edhe aq më tepër të shpresh edhe një lloj kështu vazhdimësie, edhe që shikon duke parë nga njëra ke tjetra, këtu e ndjen më një herë që ka një shprehje gati që është autentike, është e brendshme, nuk është diçka e sajuar, po them tash ti për momentin që të qëndrojnë bashkë këto, po pastaj mbaron. Jo, duhet të lërë një gjurmë, duhet të lëjë diçka. Edhe pas kësaj, pasi nga që përfshijim një numër i madh pedagogësh, nuk ishte e mundur që të vendosesh në gjithë bashkë, megjithëse hapësirat janë të mëdha, do të jetë pjesa tjetër. Do të ndarë në dy pjesë. Do të ndarë në dy pjesë, po. Në mund do vjen. Do kemi edhe shprehje të tjera, se këtu në këtë fazë ka shumë mediume që kalojnë nga piktura e mirëfillt me vaj, mbi bulur, deri tek instalacioni, shprehje instalative, mulazhet. Pse është menduar që ekspozita të vi e ndarë në dy pjesë? Pra, më tepër për çështje teknike, të vendosjes së punëve, të numrit të madh të artistëve pjesëmarrës, apo ka një koncept të caktuar që është menduar se është më mirë të ndahet në dy pjesë dhe të vinë në dy kohë të ndryshme? Po, janë të dyja bashkë, të dyja gjendet janë. Një e para që të gjitha këto punë të rrinë bashkë, të vendosen edhe të vlerësohen për atë që janë. Është e mira që ato të marrin hapësirën e tyre dhe të vendosen, si thosh, në kushtet më të mira të mundshme të kësaj gjëje. Mund të bëj edhe i gjitha bashkë po ta marrin, por kur nuk do t'i kishte këto lloj, se puna ka nevojë për hapësirën, për dritën, për gjitha. Ka forma shprehje artistike që janë shumë më stilistikisht më të vështira për t'u futur në një ambient caktuar, më të vështira. Kështu që duhet gjetur kjo gjë. Prandaj kura këtu në zë gati 50% më fjalë të peshës. Mënyrën për të vendosur, sepse që të vendosësh një pikturë pranë një instalacioni ose një shprehje artistike, ndoshta një mediumi tjetër,
është çike komplikuar pasi kur po ti vendosesh ti shikosh në një panajir arti gjëra shumë të ndryshme, të duket pak si pazar kur rrim bashkë. Pak si kaotike. Si kaotike dhe ti vendosesh aty dhe çoroditesh, për shembull shikuesi çoroditet. Kështu që për të bërë një gjë që ti atë drejtikur të krijosh një lloj racionaliteti në këtë gjendje, do të bësh përpjekje një para shikuesit edhe dyta artistit vet brenda mundësive se si ta rregulloj. Kështu që këtu shprehen më të lartë të kësaj vendosje. Duke menduar faktin që është një ekspozitë kolektive me disa artistë, ka prani të mediumeve të ndryshme, përveç se të artistëve të ndryshëm. Ndoshta kjo e bën edhe pak më të vështirë pjesën e kurimit atë çfarë ju po përpiqeni të tregoni. Por ajo çfarë reflektohet, do të thoja, në gjithë ekspozitën është fakti që ka një lloj uniteti dhe mbase me kujdesin e veçantë që është treguar për kurimin e saj, është arritur që të vendosen këto punime në mënyrë të tillë që të mos i prishin punë njëra tjetrës, por të qëndrojnë shumë mirë pranë dhe të kenë një lloj uniteti, pra të duket si një ekspozitë e cila nuk vjen kaq rastësisht dhe jo thjesht janë zgjedhur të vendosen disa punime aty, por punime që i bëjnë mirë vendosjes në mënyrë të tillë. Po, duhet të thënë diçka për shkakun në lidhje me këtë çështje. Secili nga ne ka një jetë artistike. Çdo pedagog, artist vetvete, dikush ka më shumë eksperiencë, dikush më pak, nuk ka rëndësi kjo. Secili ka një kërkim, një kërkesë për të arritur diku. Normalisht një ekspozitë kolektive nuk është se vjen maksimumi jot i asaj që ti shpreh ose i ke shprehur. Por kjo gjë që ti shpreh do të jetë një drejtim, do të jetë një tendencë të udhëheq diku. Për shembull, ose me çfarë kam të bëj sot, ose për shembull shikoj këtë autor, them pak a shumë të kem një ngjyrim, një ide se ku po, më thon ku rref, ku shikon, çfarë kush është tendenca e tij, kush është forma e shprehjes së tij më të mirë, një farë mënyrë është si mund të ngacmoj për të zgjon interesin për këtë artist, për ta parë edhe në plan tjetër, edhe këtu shërben këto lloj ekspozitash edhe për këtë gjë. Nga ana tjetër shërben edhe për një fakt tjetër, për të treguar që pse me që kjo është një hapësirë e shkollës, një ambient që i përket akademisë, ne kemi gati, nuk po them si detyrim, po edhe si formë për të tentuar, për të treguar se kush janë tendencat tona për të tash pak deri tani ose deri në këtë moment. Ku synon shkolla, ku i ka drejtimet, ku i ka shprehjet, ku çfarë gjëje mëson ose u jep të studiojnë ose ku rrafin kërkesat në përgjithësi. Është kjo ekspozitë. Është një lloj formati edhe kjo, një lloj formimi edhe një lloj formati. Është edhe një lloj përballje ndoshta me studentët kur ata shohin një ekspozitë të gjithë profesorëve të tyre së bashku. Patjetër. Çfarë mendoni që gjen ndryshe nga ajo që ata prezantohen çdo ditë në auditore me gjithë prezantimin tuaj apo me gjithë leksionet që marrin nga ju për ditë? Çfarë gjen ndryshe në këtë ekspozitë? Ne jemi vazhdimisht në kontakt me studentët, për shkak të kontaktit përditshëm për sa i përket qoftë për plasjes e njohurive, të shprehjes, të mënyrës se si duhet zhvilluar një gjë. Por këtu, për shembull, në këtë ekspozitë ka ish student, për shembull, që tashmë janë o pedagogë. Janë kolegët tuaj. Janë kolegët tanë tashmë. Dhe ata vetë marrin pjesë vetë, pasi kanë bërë, domethënë, shkollën edhe pasi kanë edhe ato eksperiencat e tyre, dhe ata marrin pjesë në këtë ekspozitë. Edhe kur i shikon gjërat bashkë, kur i shikon një, domethënë, kjo është avantazhi i këtyre ekspozitave, kur i shikon në këtë lloj formati, në një mënyrë ty të jep shumë material për të reflektuar ty vetë. Për sa i përket se ku janë gjërat, si funksionojnë. Është një farë mënyre me interes për ne, për të parë. Se kështu, por është me interes shumë edhe për studentët. Që të prezentohen në punimet të tyre. Dhe të shikojnë edhe mënyrën, se jo vetëm se si janë, po edhe se si mund të ekspozohen. Edhe kjo është pjesë e studimit në një farë mënyre. Duke nisur mbase nga punimi juaj, po për të kaluar pastaj edhe në punimet e artistëve të tjerë pjesëmarrës, kolegëve tuaj, do doja që të përmendnim pak tani teknikat e ndryshme që gjejmë brenda ekspozitës, duke menduar që dhe artistët janë të ndryshëm, por po ashtu mbase dhe koha kur janë krijuar secili prej këtyre punimeve është e ndryshme, nuk është e njëjta periudhë. Cilat janë tematikat që gjejmë këtë herë brenda ekspozitës? Po bisedoni me një koleg për punën e se si përdoret termat sot për artin në përgjithësi. Diskutimi ishte ndërmjet arti figurativ apo arti vizual. E kupton? Përdoret shumë termi vizual.
Por që nuk është kaq shumë i shqipëruar. Jo, nuk është e njëjta gjë. Por jo, nuk është e njëjta gjë për shumë arsye, sepse figurativ në farë mënyrë ka qenë rëndom ne këtë term përdorim për artin, sepse që shprehim emocionet, gjendjet, simbolet, gjithçka nëpërmjet figurës. Kurse vizual ka të bëjë me vizionin. Në një farë mënyrë edhe kjo që ne bëjmë tash është vizuale, është formë vizuale. Edhe që do bëhet pjesë edhe ekspozitës së dytë që do jetë më pas. Kështu që në këtë mes nuk është se kemi kufi të shprehjeve ose metodikës arti ose nuk është se nuk ekziston. Çështja ekziston se nëse një autor gjendet apo nuk gjendet mirë në këtë lloj kërkimi, edhe ku shkon. Ai vetë mund të reflektojë në gjithë të gjendje, por ai ka kërkesën individualitetin e tij. Unë personalisht për shumë jam interesuar për këtë evolucionin e figurës në hapësirë ose edhe ndryshimet e materjeve. Kjo është një kërkesa ime, por nuk është atë një tjetër të gjithë. Dikush tjetër e kërkon në një formë simbolike nëpërmjet gjendjes së vetë shpirtërore të shprehë momente të caktuara të jetës vet ose të siç kemi këto forma për të dhënë peizazhe pak një gjendje ose personazhe që futen brenda këtyre peizazheve që shprehin gjendjen e tij të brendshme në farë mënyrë. Ka shprehje edhe informale gati, siç janë këto kërkimet me forma të buta tekstileve të këtyre gjendjeve vendosura bashk. Ku bën pjesë dhe skulptura vet, po edhe kërkesat e arteve të aplikuara, siç janë qeramika të mirëfillta, ndonëse ku ke kërkim materiali, ku ke edhe kërkime të formës. Ka lloj-lloj tendencash që në këto forma simbolike, ky lloj thjeshtimi që shikon në këtë, në ai kërkimi formal që pak a shumë shkon drejt thjeshtëzimit atij figuracioni që folëm ne, siç është në rastin e asaj. Në shprehjet edhe në përmjet materjes, siç është çështja e tekstilit, në peizazhin tradicional, edhe në format e artit figurativ që të kujtojnë gati tendencat e edhe në shprehjet në përmjet figurës, por që nuk ka rëndësi figura merë rëndësi diçka tjetër. Ka forma nga më të ndryshme. Deri tek materjet e fundit, plastikat, këto gjendjet, rezinat. Po, përveç teknikave të përdorura, do doja të mësonim pak më shumë edhe për subjektin që në base se cili prej artistit ka dashur. Po, pra, do t'ishte mirë që se cili ta nga... Po, me atë që ju keni vëzhguar në gjithë ekspozitën. Po, pa tjetër, me që kam vëzhguar, unë kam një ide përgjithshme, pa dyshim, por nuk është atë thjesht të flitet për një vepër të caktuar të një autori, se duhet të shikosh gjithë këngëtarinë e tij, se ku rreth dhe ku do me shku. Tek ata, disa i njofë më mirë, disa i njofë më pak, por më shumë, qofë se unë dikë e shofë që po bën kërkim në këtë fushë, po shikon, po shkon drejt diçka aje, këto lloj forma, këto lloj tendence, aty mund të them më me se të është më në kompetencë që kjo gjë, për shembull, mund të jetë kjo kërkimi, ose mund të jetë kjo forma e shprehjes, mund të jetë kjo gjendje, mund të jetë ky mendimi i këtij autori. Por ne, nga që vetëm i prekim këto lloj situate, vetëm sa japim një drejtim, nuk është se kemi, si thosh, atë pretendimit e zauruar për të zauruar diçka, kupton? Për të dhënë diçka, japim një mënyrë. Unë jap formën time ose shprehjen time, se si e mendoj unë një emocion të caktuar në një gjendje që mund të jetë një gjendje e përgjithshme. Gjendje më të mirë jap gjatë ekspozitës personale, sa aty shprehet mendimi më i përmbledhur, më i lidhur me njëri tjetrin. Kur i shikon veprat të shkëputura kështu vetvete, ti kuriozohesh padyshim, futesh, por që ke nevojë të shikosh më tepër për një artist, nuk është e thjeshtë. Bilena për edhe në pranierë të artit zakonisht prej më shumë se sa me një vepër, vendosen 3-4 vepra bashkë për të krijuar gjendjen se si është. Kush është artisti, kush është historia e tij. Nuk është e thjeshtë sot të e komunikosh vetëm me një vepër. Është shumë e komplikuar, nuk është si dikur. Ke nevojë për një diçka më të madhe, më të gjerë për të shprehur. Besoj një nga problematikat apo nga ato elementet që e bën më të vështirë kurimin e një ekspozite të tillë është pikërisht fakti që artistët ndonjëherë kanë më shumë merak për mënyrën si do të jenë ata brenda një ekspozite kolektive. Pra, ndoshta edhe për pozicionimin e punës brenda hapësirës së galerisë FAB, secili artist, duke u treguar edhe më individualist në disa raste, kërkon që të jetë mbase
i vendosur më mirë se të gjithë, ose të gjej pozicionin e duhur. Pozicion optimal, taj qërimshë, për atë. Ose por fakti që kjo ekspozit vjen për të disatin vit radhazi dhe është bërë tashmë tradit, në base të regon që i ka kaluar këto sprova dhe e ka bërë më të lehtë sjelljen së bashku të gjithë këtyre artisteve, apo jo? Fakti që artisti duhet tjetë individual, nuk është normale, nuk ka në një. Problemi është kur ke ka pjesëmarrje të gjërat të tipi, shpesh është vështirë me i vendosë bashkë gjërat. Ky është shëmbulli më i mirë i kësaj vendosje. Kje të regon për kurën, bile, është për të marë shëmbull ndoshta me këtë sens për të parë. Se nuk është rëndësishme të vendosësh punën më të mirë aty, po të vendosësh punën që rrimet të tjere. Kjo është problemi. Që edhe kur shfaqet, kur bëhet një ekspozit, nuk duhet më mendu thjesht për vlerën e punës vetvete, por që ajo punë të rinë ambientin e duhur. Se si rrimet të gjitha të tjera. Se rrimet të gjitha të tjera. Edhe vetë kur bëjmë personalet, normalisht nuk vendosim gjithçka. Vendosim ato që mund të rrinë mirë, edhe bashkangjitur, mund të kesh vepra të tjera më të mira, po ndoshta ato rrinë mirë bashkë. Vendosim. Vlerësimi i hapësirës dhe i gjendjes që krijojnë punët brenda me njëra tjetrën është shumë i rëndësishme. Paktën në shfaqjet e sotme artistike. Është gati gjë më e rëndësishme. Nuk mund të vinë njerëz të mërzitet në një ekspozitë, humbi interesin. Këtu, të paktën në këtë ekspozitë, nuk e humb të interes, sepse çdo gjë nuk përsëritet. Shfaqen gjëra të ndryshme, por që rrinë në harmoni me njëra tjetrën. Është krijuar një lloj harmonie. Gjë që është shumë gjë pozitive dhe gjë që mund të mendohet në të ardhmen të realizohet pak a shumë. Duke shmangur edhe qik atë çështjen se të gjithë artistët në përgjithësi ekziston që ka prirje, për aman duhet të kemë më shumë, mund të shofë më shumë, të kemë punë më tepër, të kemë një hapsirë më të madhe, nuk është ky problemi. Është problemi që ajo, sikur edhe një punë të votës këll fare të kesh, po që të rrinë mirë në atë gjendje, ajo, kjo është rëndësishme. Kjo është më rëndësishme se sa jo tjetra. Dhe besoj kjo reflektohet në të gjithë ekspozitë. Reflektohet sidomos në këtë lloj ekspozite. Unë shpresoj që do jetë edhe e dytë apo jam i bindur që do jetë. Do e ndjekim patjetër edhe pjesën e dytë të ekspozitës së Udhët, e cila do të vijë në janar apo. Po. Faleminderit. Faleminderit juaj.